Do të shohim llatare në politikën shqiptare, vjen para lajmërimit rënditës si përparim kabos. Ky është kodi mafios. Ciklin e akuzave të ndërsjellta të politikanëve dhe mosdhënien e llogaris për akuzat që bëhen, profesor përparim Kabo e ka konsideruar si një kod të mafjes. Kjo sjellje është sipas kodit të mafjes, duke paralajmëruar njëri tjetrin në distancë. Nëse un kam përfituar në një tender, ti ke përfunduar në një tender tjetër. Prandaj, hajde të bëjmë një pakt dhe të mos i prekim të plag. Deklarimi pasurisë dhe ligji antimafia i kanë nxjerrë zbuluar. Kur të ndodh pastrimi në politik, ne do të shohim llatare, ka thënë Kapo.